Me tregojnë se njëri nga këta kandidat të paktën është në influencën e pushtetit, sepse së fundmi në reagimin e fundit ambasadori amerikane e tha qartë se është pushteti ai që kërkon të influencoj. Pra kjo tregon që edhe SPAK nuk ka dalë nga influenca politike, pavarësisht gjithatë investimi edhe gjithasaj reforme që u bë. U mendoj se shqetësimi i zonës ambasadora është i drejtë, për arsye se në Shqipëri prej viteve 90 deri tani nuk kemi arritur dot kryejmë institucionet pavarura, dhe ku fatkeqësisht me ndryshimin kushtetues të vitit 2008 ligjvendësi u vu në shërbim të ekzekutivit dhe jo e kundërta. Pra sot praktikisht pushteti më i rëndësishëm në Shqipëri dhe që kontrollon tërforazi është pushteti ekzekutiv, i cili për shkak të raporteve të deformuara kushtetuese, mund të themi që ka zhbër në maksimum rolin e kuvendit i cili është shëndruar de facto në një lloj noteri të politikës që bën ekzekutivi, që në fakt duhet të ishte e kundërta. Sigurisht reforma pushtetuese i preu duar që kishte pushteti ekzekutiv dhe ai ligjvendës në sistemin e drejtësisë, madje shkëput edhe presidentin nga ky sistem, i cili deri në ndryshimin kushtetues ishte kreu i Këshillit të Lartë Drejtësisë deri në atë kohë së quhej. Megjithatë, mekanizmat e pushtetit padyshim që janë efektive në një vend ku sundimi i ligjit nuk është në nivelin e dukur. Unë nuk, me këtë nuk dua ta aludoj që është qeveria e cila ka bërë ndërhyrje drejt për drejt, sepse kjo gjë duhet kesh prova që ta thuash. Dhe unë nuk i kam dhe s'mund të abuzoj. Por, kur ne themi... Kamë të se duket kemi një shkëputje nga kjo lidhje me Jordan Dacin, ku po diskutojmë për rolin e SPAK-ut dhe influencën politike në këtë strukturë, një gjë që u sol në vëmendje të opinionit pas një debati mes ambasadores amerikane dhe Yuri Kim për kreun e ri të SPAK, po e kam në këto momente, po, zoti Daci. Dje se pati një shkëputje të lidhjes. Ajo që farë po thoja është se kur ne themi kanë ndërhyrje nga pushtetit dhe të çdo strukturë e pushtetit shtetëror. Praktikisht çdo deputet i cili është antar i kuvendit, praktikisht mbart pushtetin që jep pozicionin e tij. Kështu që ndërhyrja ne nuk dim se për kë ka fjalën tamam, sigurisht që ndërhyrja duhet të jetë nga pushteti se zbat. Dhe unë besoj, i besoj fuqishëm që ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk flet kot dhe ka informacione të sakta. Pati një kundër reagim nga zoti Rama gjatë ditës së djeshme. Se kush mund të jetë përfshirë në proces dhe se kush ka interes të drejtë për drejtë, normalisht do duhet shikohet në fund, por procesi normalisht do duhet të rri larg politikës dhe është në përgjegjësinë e antarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë që të tregojnë integritet dhe të mos i nështrohen asnjë lloj ndërhyrje kushdo qoftë ajo ndërhyrje. Ata janë pavarur dhe ata duhet të dëgjojnë vetëm bindjen e tyre të brendshme dhe mbi të gjitha të zgjedhë një person i cili ka integritetin dhe përgatitjen e duhur. Të tre kandidatët për mua janë kandidatë të mirë, se cili ka ato pluset dhe minuset e veta, po unë mendoj se të tre kandidatët kanë shumë më tepër pluset se sa minuset, si çdo njeri që ka minuset e veta, por të tre mendoj se mund ta bëjnë ato detyrë. Po, por të paktën njëri prej tyre duket se kam preferencat e mia padyshim për por nuk duhet t'i shpreh sepse nuk dua të shpreh një opinion për sa kohë ato janë nga ardhë të tre. Jo, sigurisht,